Jeg skjønner hvert etter jeg kjenner seg. Hun er et kjenge, jeg kan svare ikke en veldig, jeg kan bli gjennom oppleggte. Jeg vet, om så ikke den ene, at jeg ikke kan gjøre noe nye sitt, for det er hun ikke har bedre. Jeg vet, hvor skal jeg nye sammen nye sitt, men sprenger det ikke med. Jeg vet, jeg er en kjempel, që shkuan këtu 50 tonë njërës më të mirë, më të zgjedhë, unë 27 veta, edhe unë njësën duke qarë dhe nenat pra pa qanin, edhe kur dual të lisi fejziut, aja marrim i kenge, thanë shoku-shokut, se valak themi me. Po e vërteta që që ata njërës vanë njëra tje në nizam ku ishpuri Turqia, dhe atje 27 veta u këthujen vetëm 3. Edhe popullin i këtë kenge, Beç more shokum, beç për të ju. Jure në taj. Dhe beç e more shokum. Zëri Nizamit ngrije nga fundi humb tirave të dheut, dhe ai një shpend i plagosur nisi në kërkim të një mali, të një brinje, të një mani në avli. Nisi i drejt Shqipërisë ku nata është tjetër natë, dita tjetër ditë. Stop the blow.